Assalamu alaikum. Në këto net të bekuara të Ramazanit, duhet të angazhohemi me vepra të cilat shpresojmë se tek Allahu i Madhruar do të kenë vlerë të madhe. Një prej këtyre veprave është edhe dhikri, përmendja e Allahut të Madhruar. Për ta realizuar në formën më të mirë të mundshme, do t'ju përcjell një mesazh dhe porosi nga dy sahabë të nderuar, nga Ebu Said el-Khudri dhe Ebu Hurajra, Allahu qoftë i kënaqur me të dy, të cilët kanë thënë: ai njeri i cili zgjohet për të falë namaz dhe e zgjon edhe gruan e tij, ai llogaritet prej atyre që e ka përmendur Allahun shumë. Ai dhe gruaja e tij që dy llogariten se kanë përmendur Allahun e Madhruar shumë. Prandaj në këto net të bekuara, le të bëjmë adhurim familjar, le të zgjojmë familjen ashtu siç ka qenë praktike pejgamberit alayhi salatu wassalam.